ai ki thon vajzës komet bo masaj. Ai ki thon komet bo masaj. Se va krasmiqi, jash! Gatrimi sektorin është krem! Po e pres me dal, sepse tha që këshillit t'i kështë tha qka që kemi, tash me presi. Sos në krasniqi, a mosh me nadhoni të kjarot, t'lutëm, lidhëm me pretendime që jëmë bo për juve, tha të mas nej, a ke thon qka ki nër këtë fustan? Zotin Krasniqi e akuzum për ngasmim seksual, a i ki thon vajzës komet bo masaj. A i ki thon komet bo masaj. Qysh po shkon masajat tash? Qysh po shkon masajat? Po të presim pra mas procesit në deklaru. Që tu jash të presim? Se va Krasniqi, jash! Krasnimi seksual është krep! Sigurit për të vetit të oka! Pro, Gjevat Krasniqi, sa po hyni mrena, me dhonë deklarat në këshillën e etikës, jashtë studentat po protestojnë që Gjevat Krasniqi duhet mu përjashtu. A i spranoj me na dhonë deklarat, tha, masë që deklarot, po e presim me këshyrë anë ajeb deklarat. Gjevat Krasniqi ka hinë që të solë në dëmët e gjysë. Ora është 1:15, po e pres me dalë, sepse tha që këshillit i kështë tha qka që kemi, tash me presi. Zotin Krasniqi, a mosh me nadhoni të kjarot, t'lutëm, lidhëm me pretendime që jëmë bo për juve, tha të mas nej, a ke thonë qka ki nër këtë fustan, qka ki nër këtë fustan edhe të bëj masajja, i ki thonim njënës prej vajzave. Zotin Krasniqi, a i ki thonë të bëj masaj studentes? A i ki thonë dhe vatë Krasniqi jashtë! Dhe vatë Krasniqi jashtë! Dhe vatë Krasniqi jashtë!